jam shumë i lumtur që këtu shoh rinin e Kosovës, rinin e Prishtinës dhe Selimi ka vepruar drejt që shtyr kryesore kum praktikisht në shtetet e ka përgjedhë rinin. Faleminderit. Faleminderit rinin. E di se kontributi i juaj është i madh dhe sigurisht asnjë fushat zgjedhore, asnjë promovim i kandidatëve nuk do të ishte i mundur pa pjesëmarrjen e rinis. U pritet marrë. Siç po e shihni, Akyreja nuk ka prodhuar politikaj, por ka prodhu menedjer, njerëz dinitoz, njerëz punës, njerëz sinqert. Dhe kjo është pika e fort e jonë. Aty ku ka qenë Akyreja, aty ka mbizotru sinceriteti, konstruktiviteti, energjia pozitive. Një njeri që është mësu, fitoj nga ndjerësa e vetë, asë një herë nuk do të abuzon me mjetet që nuk i takojnë ati. Dhe kjo është përparësia e Selimit në këtë kohë. Duhet të them vllau tim dhe duhet të them kryetarit ton që unë do të jem besnik. Dhe unë do të jem besnik i të gjithë qytetarëve, të gjithë dhënësve tonë se do të implementoj me përpikmëri dhe me besnikmëri të gjitha ato të cilat ju i paraqitet sot dhe unë i kisha të shkruar në letër. Gjë e cila nuk u cek ishte gjendja pensionistëve sot në qytetin tonë. Është gjendje e mjerueshme dhe unë ju garantoj asaj kategorie të shoqërisë tonë se do të jem krahtyre në çdo moment. Do të ndjek në çdo nevojë të cilat ata kanë. Ju voj mirë për gjitha gjeneratave të reja që të shtrim dorën të ata, jo dorën e mëshirës, po të shtrim dorën e ndihmës ata kanë nevojë për ne më shumë se sa kur. Një herit, ju bëjmë dije të gjithë, të rinjëve të Prishtinës, se iniciativa jonë ishte për dislokimin e qeverisë qeverisë Kosovës nga qendra e Prishtinës, pikërisht që të lejojmë atyre hapësirat e duhura që të zhvillojnë inovacionet të veta, të zhvillojnë kreacionin e vetë dhe performansen e tyre profesionale. Ato do të jenë gjithsesi në shërbimin e tyre.